E këqyre, që kofë s'ku shkoft, edhe hojsh nësë është ajtë. Edhe nëse është pa marë parasysh akademik, rase me printe vetë kalën keqë, me vlanë, me motën, nuk shkën, nuk enët. Të thëmë, të benu Israel të ka ndodhë njerë një sen interesant. Ka qeni njeri që është falë shumë, edhe i ka ordhru të tjertë mu falë, me baj badet. Kur ka vdekë, qatë ditë që ka vdekë, të nesër mene kanë pa në andër krejtë gjemat i gjamisë. Dhe kanë pa që ju ka shkatru ftyra ti, është djekë. Po i thujnë, shka ka ndodhë me ty kështu? Thote, kanë pas një motër. A më thëtë ti ke qenaj që na ke urdhur neve për të mirë, ke folë, bëni kështu, bëni kështu, bëni kështu, edhe ti në këtë gjendje ke ardhë. Thëtë e kompasët një motër që më kalon baba dhe nana, kanë vdekë baba dhe nana dhe më kalon motën pa martu. Dhe unë ja kom këthy shpinën, ose që thëtë popli jëmë leqit, s'kom folë me ta, s'kom i, s'kom dalë. 40 vite dhe resane kom vdekë. Dhe Zotë Gjeleshanu hu, kur kom vdekë, në qatë ditë, mi ka qitë këtë ato të mira që kom banë këtë anë. Dhe që jëmë leqit me motërin që i këmba zëllëm këtë anë, krejtë kemi ka rëzu këtë tjerat. Edhe namazin, edhe agjerimin, edhe haqin, edhe sadakën, edhe zeqatin, edhe veprat e mira, krejtë mi ka rëzu kush lidhjen që se ka pas me motërin e vetë. Andaj shkam të regon ti mu, rrëse nuk jemi printetu me vlantën, me nanën, me motërin, vjenu të regon fej, vjenu të regon ligjerata, vjenu ma agjeron, vjenu gjamija të këshri pofane me regula, jo, namaz zëtë njerë shko përmjësoj familjen tane, raportin me familjen tane, ma ndoj hedin gjami. Kështu të thjetë njëri ju. Por, nga njerë të këne e bajmë që fejnë vetëm kështu, nuk ka feja islame ashtu. Feja islame është e gjanë, feja islame është shumë e madhë.